përshëndetje të gjithëve. Unë jam munduar që tek ky mëngjes përmbahen vetëm një nga simbolet ose nga piktogramet ose që përbëjnë një mister në kulturën tonë shqiptare. Duke e parë gjithmonë edhe në bazë të kërkesës që kishte ky edicion, pra në aspektin global, në aspektin lokal dhe në aspektin individual. Konteksti global. Po e filloj me një thënie të Carl Sagan, njëri prej astrofizikanëve më të quar, I cili thotë që kozmosi është brenda nesh. Ne jemi të përbërë nga materiali I vjetër, ne jemi një nga mënyrat që universi të njohë vetveten. Siç e shikoni, ky është një imazh I njërit prej artistëve më të preferuar, I cili arti nuk mund të jetë kurrë modern, ai kthehet përsisht në origjinë. E shkruajti në qelinë e burgut, sepse shokët e kishin akuzuar për sjellje të pamoralshme. Është një ndër artistët që unë mendova ta prezantoj këtu, pasi mendoj që I shërbën dhe temës në vazhdim. Vetë ekzistenca jonë është një mister. Kalimi dhe transformimi ynë nga një substancë në tjetrën, në ekzistencën tonë përkohshme, në realitetet të ndryshme, por të kthyer sërish në pluhur kozmik është një mister në vetë. I gjithë ky mister fillon me aktin e ngjizjes, që pak më parë. Gjatë 9 muajve në një univers likuid, ne përjetojmë në memorien tonë të gjithë transformimet dhe eksperiencat e species tonë gjatë miliona viteve. Pas kalimit të përgjakshëm nga realiteti likuid në atë teksor, ekzistenca dhe memoria jonë në këtë realitet është shumë e shkurtër në krahasim me kohën që na është dashur për të ardhur këtu. Për të ilustruar këtë që sa po thash, kam zgjedhur vetëm disa frame nga një dokumentar I famshëm që quhet Fuqia e Vjetës. I realizuar nga dy nga prej dizajnerëve më të famshëm në botë sot, Charles dhe Ray Eames, të cilët në bashkëpunim me IBM solën një koncept të ri në lidhje me mosimdhënien. Pra në bazë të këtij dokumentari dhe ekspozitës që ato bën në fillim në Amerikë dhe pastaj në Moskë, u krijua pikërisht ajo që ne quajmë sot WWW, World Wide Web, si edhe hiperlinkimi. Këtu janë vetëm sekuencat e dokumentarit, si që shikoni, fillon në një fush të Manhattanit, në New York, dhe në qofë si vini re numrat, se si largohet kamera në fuqi të 10, nga fuqia 1, deri tek 23. Po të vini re, këtu e kemi kaluar kumën e qumshit, a? E shikoni këtu, ullën e qumshit. Pra, jemi zhdukur fare. Jemi një mister në hapësirë, në kozmos. Dhe gjbën IMS, e këthem për së prapëfi kamerën. Nga 23, fillon këthet prapë tek figurën parë, dhe shkon nga plus 10 në minus 10. Dhe si që shikoni, fillon tek dora, tek lëkura, deri sa në fuqin në 19 dhe këtu zhdukemi. Pra, kaq, këtu është vendosë fundit, si që shikoni, vjen. Për këte duhet të shprej një shprejt vjetër arabe, e cila thot që atje ku mënda jote ngell e mëtej nuk arrim, nuk është fundi botës, është fundi mëndjes tënde, nuk e gjenë do të përëndim. Gjatë eksistencës, Në realitetin tonë toksor, kemi kërkuar gjithmonë që të lejmë një shenjë në memorien tonë si mesazh të kësaj ekzistence për pasardhësit tanë. Dhe pikërisht një mister tjetër, lidhje me idenë e Saganit, po edhe të IMSave. Është harta që u zbulua në Egjypt, që quhet harta e Hatshepsutit, të cilën e kishte realizuar arkitekti I të vijës, pra I Senenmut. Kjo, siç e shikoni, është një vizatim, është një dizajn. Është shumë e çuditshme që për mijëra e mijëra vjet kjo hartë kishte qenë mbuluar me stuko. Është zbuluar krejt rastësisht në këtë varrin e zbrazët. Dhe sigurisht që filloi misteri. Atëherë shkencëtarët, NASA, të gjithë u angazhuan për të dhënë deshifrimin e kësaj harte. Janë të gjitha hipoteza. Deri më sot nuk mund t'i marrim dot si aksioma të vërteta. Pasi që shikoni, këtu është imazhi me cilën janë marrë astronomët edhe astrofizikantët që zmadhohet në këtë kuadratin. Këtu shikoni vetëm këtu, ha?
kanë arritë, vetëm të ky kuadrat I vogël, vazhdon zmadhohet dhe kemi këtë shenjën këtu. E cila, si pas shkencëtarëve, mund tjetë brezi I Orionit, I ujësisë Orionit, ku, në qofë si shikoni këtë pikën e ujtë këtu, është forma e pikës ujt, nga astrofizikantët mendohet që është dhe përqëndrimi më I madh I akujve në galaktikë. Pra është një mister ende I pazgjidhur. Është thjesht hipotezë. Deri më sot harta nuk është, do të thonë, ky është deshifrimi përfundimtar deri më sot por në formë hipotetike. Pse është në formë hipotetike, unë këtu I shtoj edhe një dyshim timin. Sepse shikoni se ç'ndodh në kohën kur Napoleon Bonaparte futet për herë të parë në Egjipt. Egjipti ishte I panjohur. Sfinksi kishte vetëm kokën për jashtë, hapishin varre, kuptonin gjë se çfarë kishte. Po shikoni Napoleoni ku shkoi, mori me vete përveç të tjerëve edhe shkencëtar, mori edhe piktore, se kishte aparat fotografik në ato. Tu është një ilustrim I Napoleonit ku gjendet përpara mumjeve, nuk e kuptonte asnjë Egjiptin deri në këtë kohë. Derisa gjatë betejës në qytetin e Rozetës zbulohet ky gur I famshëm që e keni këtu. Një gur enigmatik që edhe deri në këtë kohë askush zinte të jepte një përgjigje se çfarë ishte. Atëherë Napoleoni urdhon Jean-François Champollionin për të marrë me këtë punë. Vetë Champollioni ishte pjesë e grupit të Napoleon Bonapartit për të studiuar Egjiptin. Mbas kësaj kohe, kur fillon ato analizat e para të Egjiptit, francezët fillon të marrin jo vetëm gurët, por morën, si që dini, edhe ato agët e famshme të Kleopatrës e tjerë. Ju deshën 20 vjetë punë Champollionit që të arrinte më në fund të deshifronte gurin e Rozetës. Dhe pikërisht është një kartuç këtu, po ta vini re, këtu është në formën e zmadhuar, me cilën ai zbërthej fjalën Ptolemë. Guri kishte shkrim lapidar, por shekuj me radhë shkrueshin ose gdhëndeshin në formë petroglifi të gjithë historitë që kishin ndodhur nga e majta në djathtë. Por kalonin vitet dhe shkrimi ndryshonte. Pra jemi nga hieroglifet egjiptiane deri tek shkrimi arkaik grek. Atëherë Champollioni zbuloi këtë fjalë dhe ky ishte çelësi për të kuptuar Egjiptin. Prandaj, siç e pamë atë hartën e parë, nuk do kuptohej ajo harta ose nuk do të kishim marrë në këtë lloj hipotezash, nëse nuk do ishte puna e zakonshme që kishte bërë ky njeri. Edhe pse për francezët pati një rezultat shumë të madh, fatkeqësisht lufta midis Napoleon Bonaparte dhe anglezëve për këtë gur arriti që fitimtarë të dalin anglezët, sepse sot guri I Rozetës ndodhet pikërisht në një nga eksponatet më të rëndësishëm të British Museum. Vazhdojmë në vitin 1980. Dr. Anthony Parat, një astrofizikan tjetër, amerikan, në një konferencë të tij në Japoni, filloi të paraqiste për herë të parë teorinë e tij në lidhje me shkarkimin e plazmës kozmike në tokë. Siç shikoni, ky është zbërthimi laboratorik I plazmës kozmike në tokë, pra është një laborator. Të cilin ai shikonte këtë lloj imazhi. Gjatë momentit që ai po fliste, Thornhill I hedh në tavolinë këtë imazhin tjetër. Ç'është kjo thotë Parat? Nuk e njeh. Thot janë piktograme, prehistorike, si ka mundësi, thot. Ky shikon dhe imazhin laboratorik të zbërthyrë në formë petroglifi. Ky është libri që Perati botoi në lidhje me Rufet, ku keni Zeusin I cili mban në dorë Rufen, ose që në gjithë kulturën lindore, indiane dhe japoneze, quhet Vajra. Piktogramet që I hovi Thornhill Peratit, gjenden në provincën e Huashanit në Kinë. Kinezët I morën këto piktograme dhe në vitin 2008 I vun detyrë vetes që e gjithë trashëgimia jon kulturore, jo materiale dhe materiale, do kthehet në origjinën e saj, sepse ata përdorin dhe shkrimin ideografik, por të bazuar këto piktograme. Dhe shikoni se çfarë rëndësie I jep shteti kinez dhe vetë populli kinez trashëgimisë tyre kulturore. Anthony Perat, bashkëpunim me NASA-n, angazhon 5.000 vullnetar amerikan, të cilët shpërndahen nëpër botë për të mbledh këtë lloj imazhi. Dhe këtu keni disa nga vendet se ku ndodhet ky lloj piktogrami, me analogjitë e vete sepse është në gjithë botën, no? Unë arrita që këtu të vendos Shqipërinë të parën, ai është një piktogram, jo petroglif, në gruvën e shkuar të Lepenicës, e cila është zbuluar nga profesor Muzaffer Kokuti, fillim viteve 70, kopja të cilës është objekti kryesor dhe I parë në Muzeon Historik të Tiranës,
Me cilin ndeshin të gjithë vizitorët, vendas dhe tuaj. Pra me këtë fillon historia e Shqipërisë. Shumë shpesh na ka ndodhur që të dëgjojmë personalitete që kur vjen puna për të shpjeguar historinë e Shqipërisë, nuk dinë se nga t'ja fillojnë. Ne fillojnë nga historia, ato se ky popull nuk ka pas për histori. Por po vazhdojmë më te janë edhe tabela tjera. Unë këtu përveç Shqipërisë kam futur një imazh të piktogrameve të Sardenjës që nuk ekzistonte në hartën e Ferratit dhe një piktogram në Finland që është ngjashëm me tonin. Tashmë dihet që edhe në Shqipëri ne kemi këtë lloj tashkimie, e cila nuk është e jona, është e gjithë botës. Ashtu si edhe ato të atyre janë tonat. Sipas Ferratit, ai mendon se artistët prehistorik kanë përdorur si përfaqe shkëmbore, si të vetmin medium që ishin në pozicion për të regjistruar fenomene të tilla qellore 12.000 deri në 4.000 vjet më parë, sepse sipas Antoni Ferrat, qielli nuk është ai që njohim ne për 5.000 vjetësh. Pa petroglifet e përsëritura në këto motive janë riprodhim i fenomenit të shkarkimit të plazmës kozmike në tokë, që kanë krijuar imazhe tronditëse për njerëzit e lashtë, kur këto shkarkesa kanë qenë të mbarura me energji shumë të lartë. Pra, mendohet që ky imazh, është interpretimi i Ferratit, është paraqitur jo vetëm në qiell, po edhe në tokë. Janë foto ku rrufeja që ka godit një person, krijon një nga imazhet e këtyre piktogrameve, ka foto që ka godit në ball ose në shpinë ose në krah, është i njëjti fenomen. Në me 16 veta, është gati-gati një tip piktogram. Këto janë interpretime, thash, nuk them që është kjo. Unë dyshoj ende, prandaj quhet mister. Një figurë shumë e madhe sot, intelektuale, profesor Emanuel Janati, drejtori për 10 vjet i Komosit, pra qendrës shkencore të UNESCO-s, themeluesi në 2011-ën i antropologjisë konceptuale, mbi cilën është krijuar dhe ky lloj prezantimi, ka një ide tjetër. Ka një ide tjetër, sepse ai përveç se ka studuar gjithë fenomenin global, është përqendruar shumë në këto imazhe piktografike dhe petroglifike që janë në Italinë e Veriut. Valka Monika është e mbushur me analogji tilla, si piktogrami i Lepenicës. Jo vetëm profesor Anati, po edhe shumë studiosë tjerë para Anatit kanë tentuar që këtë lloj tashkimie ta quajnë si një gjuhë piktografike, duke e analizuar me rregullat e gramatikës sot me gjuhës. Ishulli i pashve. Këtu kemi dy pllaka druri, këto janë në muzeum në Brandecon në Belgjik. Kjo hodhi dhe Torinë Velikovsi që ndoshta ka ekzistuar populli i deteve. Është profesor Robert Bertnarik, i cili e mbështet teorinë e popullit deteve, madje ai mbështet dhe një teori lidhje me difuzionin botëror të njerëzit. Thotë, nuk është e vërtetë që ka ndodhur pra sa e dinë, por ka ndodhur shumë më parë dhe ndoshta thotë ka ndodhur edhe nëpërmjet detit. Te këto pllaka prej druri keni përsëri këto petroglifës janë të gëvendura, ku edhe për këto një studios tjetër tentoi që t'i zbërthente të krijonte edhe një gramatikë vetën, për cilën unë prap jam skeptik, nuk mund ta pranoj. Por këtu unë kam idetë e mia, prap me rezerve, po këtë e mbështes, lidhje me teorinë e difuzionit, prandaj e hapa. Se si shpërndahet ky lloj piktogrami tani në tashkimin jo materiale të popujve. Dhe tashkimia jo materiale, si shkimi, vetëmja tashkimi, e cila zhvillohet shumë nga dalë, në qofë se nuk e prekin kultura jo materiale tjera. Këto quhen simbolet e ecuas, janë të gjithë simbolet e imazheve të tatuazheve që bëjnë maorët sot, edhe të gjithë popujt e oqeanisë. Lartë është një zonjë maori, e cila ka një imazh që i vjen afër këtyre imazheve, pra tatuazheve, por mbi gjitha ka varsen me simbolin e piktogramit, që unë duhet të asjarë e kam quajtur, duke studiu dhe Jungun, arketipet e Jungut, e kam quajtur simbolin njëriut kozmik. Po ashtu do shikojnë që e kemi tek beberet, e kemi të tuaregët, pa të gjithë popujt shtektarë. Shikoni, e kemi në balë të tre rastet, por e kemi të dogonët, që quhet ama, maska e amës, në kokë, që është nga perandit më të famshme të dogonëve. Poshtë, po një tipi piktogramet kuqe është në anije në një detari në portin e Basandit, në Indi, që ose vini re. Dhe poshtë, ato dy plakat prej ari, që ngjasojnë shumë dhe janë pa fund, i përkasin pikërisht kulturës Tolima. Në Kolumbi, janë të muzeot Bogotas, për të cilat shumë shkencëtarë mendoj që këto ishin i përkisin pikërisht një lloj populli që mund quhet populli navigatorëve, e këtyre që u thonin, dhe kulturën e këtyre
disa kanë tentuar ta quajnë edhe kultura mam. Tu unë të rriqim, për e parë e pranoj që kanë qenë ulltar, por që te kultura mam nuk e di a janë ta po duhet jenë tjerë. Por kalim të konteksti lokal. Guba Lepenicës. Kjo është Guba Lepenicës. 2005 vendosa të shkoj lart, kur një nga studentët e mi në Itali, të masin, më tha, profesori, s'keni kulturë, tha. Pse? Shofim as gjë, nuk keni nxjerr as gjë në rrjet. Atëherë detyrova, bashkë me disa miqtë, shkova deri lart tek Guba Lepenicës dhe bëra dokumentimin e parë. Po ju them vetëm kaq që kur kam hyrë jam tmerru. E shkatruar me fika, po jo më shkruajt emrin, me zigzake. Kam bërë denoncimet e mia, kush është gazetare, di besoj. Kam qenë edhe sponsor, kam hedhë parat mia për ta mbrojtë. Dhe në sot nuk e qarë njëri kokën. Për kundrazi, në 2008, kur kam shku me disa student mirë atje, e këshin shkatru gati përfundimisht. Dhe nuk ka një tabel, monument kulture. Ende jo. Një nga trashëgimit, si që shikoni, më të ralla, që për mua është simboli I kulturës shqiptare. Do dalim prap të konteksti lokal, të e mistershmja. Varrezat e Fuksan Lekajt, kanë shumë analogji nga pikpamja e formës me ato imazhe që pat pak më parë. Pra merret forma, po gjithmonë ndryshohet në bazë të kontekstit. Vuksan Lejka është 30 km nga Shkodra, është shumë afër Shqipërisë. Ndërsa kjo është në Bosnjë-Hercegovinë, rreth 370 km më larg. Edhe këtu kemi gati po të njëjtat imazhe, me ndryshime të vogla, sepse thash ndryshon kontekstin, ndryshon koha. E fillova nga Bosnia, sepse Edi Durham ishte e para e cili o morë me trashëgimin për ruajtjen, promovimin dhe studimin e trashëgimisë jo materiale shqiptare. Dhe në momentin që Edi Durham I erdhi në Shqipëri, erdhi me një libër të studiusit të antropologut kroat, Ciro Trujekës, I cili kishte botuar një libër me vizatime në lidhje me tatuajet. Pra, Edi Durham I thoshtë, ashtu si keltët, skotët e tjerë, Edhe shqiptarët, kur ka artu I ka gjithë shqiptarët gjithë me tatuajë, vetë, në bazë disa hullumtimeve që kam bënë në zonën e shkelit, kam suar që edhe shqiptarët, ato që të fundit që gjitha, kishim piktogramën në duar, disa I kishim pas në balë, edhe në faqe. Njësoj si shqipat ke imazhe në parë. Madje disave gjatë regjimit kalduar, kishim dashur edhe t'ja djegin me hekur të mzetë. Këtu janë imazhet e Edi Durhamit, por shikoni aty janë disa nga analizat që bën Edi Durhami lidhje me vizatimet e tatuazheve. Të cilat malësorë shqiptarët nuk I kishin vetëm në tatuazhe, por I kishin edhe në shtëpi, në për shtëpitë e tyre, në për mure, ashtu si që kishin dhe gjarbrin. Por, ve Durhami thotë që këto kanë shumë analogji, thotë edhe me zonat katolike të Bosnjës. Jam interesuar vazhdimisht që të gjej një material fotografik, Do atë përmëndë këtu një punë tjashtë zakonshme ka bërë në ljesë pastë Zotë Gzimu Ruqi, I cili para se të vdiste më ndërgoj një dosje që I kishte vizituar të gjithë tatuashet që a I kishte pas rastin të shikonte në gjithë zonën e veriut Shqipërisë. Kur ishte gjallë I kërkoha foto, tha, foto nuk kam. Ka pastaj të shikimi gërjore që I kam pa në theth, dakat vjetra në moshi, dhe tatuashet në duar, para kra, e tjerë. Pse nisa nga Bosnia, sepse në qovë se sola shembulin e kinezve për petroglifet e Vashanit, shikoni se shbërin pasusit e Ciro Trujekës në Bosnjë-Hercegovinë. Ato tani e kanë kthyer në simbol të tyre imazhin që Edi Durhami, kjo duhet teksuar, thoshte, nuk është kryq, është një kryq I çuditshëm. Sepse vetë formimi, kristian, qoftë I Trujekës, qoftë I Durhamit, nuk i lejon të ato të shkon të përtej konceptit për të paptu që nuk ishte zbulu as teoria piratit, as e mandojnë lanatit, pa zbulimet në arkeologi, edhe pse emrin e ka vjetër, janë shumë treja. Dhe shikonin gjashmërin që ka me piktogramin e Lepenicës. Prandaj, zgjodha Bosnjën, për të fillu nga Bosnjën, poshtë. Për të kalu prej andej në trashëgimin ton shqiptare, materiale dhe jo materiale. Dhe vini re, kostumi I mirëditës nga e majtë mbjatë, kush ka qenë prez, është në atë shpinë abandonuar të prezës, është kjo simboli I kësaj unis, që ka dhe ato simboli që unë kam gjirë tek eventi në Facebook, janë ato tre simbolet astrale, poshtë. Pra, shikoni që ka
ideogramin e një liut kozmik e quajun, e kam gjoks, jo I mja. Janë dy personaje të zbuluar në një shtin puk. Këtu keni imazhin prap të kostumet kombëtare, të xhubleta, poshtë prap një imazh që do të falenderoj zonjën Lulieta Damë, që është këtu, është pjesë e koleksionit zonjës Lulieta, pa shikonin gjashmërit, ndërsa ajo poshtë, me të zezë, po e filloj tashin nga gjatat maj, ajo poshtë është një hejbe të kuksit, është një vetëm detaj. Imazhet e tjera janë imazhet e studimit që ka bërë profesor Bep Jubani, lidhje me prejardhjen e imazheve tek kryqi I zhgunit, që nuk është kryqja, si që thotë edhe vetë akademiku Mark Tirta, nuk është kryqë, është pikërisht një ideogram që vjen nga prehistoria dhe që ka lidhje me piktogramet prehistorike. Kalojmë në aspektin nga lokali, kalojmë tani tek individuali. Si që shikoni, stadin e parë majtas, është përsëri kostumi I mirëditës, bashkë me karriken, I shikoni, janë tashkimia jo materiale, e gëndjes së durit mirëditës, dizajnit mirëditës, që ishte zhduk prej kohësh. Këtu një punë 6 mujore e diplomës Agustinit në dizajn, për ta rivitalizuar, ose për ta rjetëzu këtë loj tashkimia, përsëri me motivet prehistorike tonë. Mund jo them që një nga botusit italian, Andrea Arka, me navigator ka ardhë deri në Uet, pikërisht për të fotografu karriket e këto shkambët që mund të themin e bashkë me tavolinën të Agustinit, I cili është botusi I të gjithë tashkimis të Valkamonikës. Po ashtu, poshtë është e jëma e Agustinit që përgatit të lloj kostume. Pra, se si është zhvillu kjo lloj tashkimie tek shqiptarët. Këto janë disa nga librat me cilët studentët e Uetit kanë filluar tashmë familiarizohen. Janë libra për të kuptuar antropologjinë konceptuale që u folën më parë, e cila është themeluar nga profesora Nati. Që si që shikoni, imazhi na çon përsëri tek bisit. E ardhmja. Kjo është sonda Pioneer, e cila në vitet 70 u dërguar për eksplorimin e kozmosit. Po shikoni këtu disku, është me piktograme. Dhe brenda në atë disk janë regjistruar një gjë shumë e vogël e gjithë tashikimisë botërore të njerëzimit, ëh, ku bën pjesë edhe piktogramet prehistorike. Dhe kjo është bërë pikërisht që të, në qoftë se ka ndonjë inteligjencë jashtëtokësore, të gjetë mënyra për të komunikuar me ne. Po ashtu, plaka poshtë prej ari është në sondën tjetër Voyager, e cila është nisur për të eksploruar hapësirën. Të gjitha atë e fillova me Carl Saganin, ëh. Ky ka qenë një nga projektet më të mëdha të astrofizikantit Carl Sagan, me atë që filluam leksionin. Mund të themi përfundimisht që zbulimi, shkodimi I piktogramave prehistorike do të hapte një faqe të re në historinë e memorjes dhe të ekzistencës së njeriu në planetin tokë. E vura këtë imazh sepse më kujtua Picasso. Dhe studentët duhet ta dinë shprehjen e mallit Picasso, I cili tha modest mbaroi 10 akademi, që filloi edhe një herë të pikturoi sikur isha fëmijë. Dhe shkon për 7 shpreha, arti nuk mund të jetë kur modern, ai kthehet përgjithsisht në origjinë. Faleminderit.